Teknologji digitale po ndryshojnë mënyrën se si njerëzit punojnë dhe jetojnë dhe gjithashtu se si bizneset kryejnë aktivitete ose modelet e tyre të biznesit, por edhe kjo sjell sfida shtesë për jetën tonë private dhe sigurinë e biznesit. Bizneset për shembull mund të zbatojnë një sër masash, praktikash dhe procedurash të sigurisë të teknologjisë informacionit dhe komunikimit për të parandaluar incidentet dhe për të siguruar integritetin, disponueshmërinë dhe konfidencialitetin e të dhënave të tyre dhe sistemeve të tikut. Ndryshe nga shumë shtetet e Evropës, bizneset në Shqipëri nuk i kanë kushtuar si masëve ndaj sigurisë të teknologjisë e informacionit. Si pas Eurostat, në vitin 2022, vetëm 64.7% e bizneseve Me më shumë se djetë punojnjës pa përfshirat o financiar, kam përdor të pak të një masë siguri etik për të mbrojtur sistemet dhe të dhenat e tyre etik, për kundrejt 91.8% që është mesatarja bashkimit e Europian, Shqipëria rëndite e treta nga fundin e Europë, Shqipëria rëndite e treta nga fundin Europë. Pasë e Europë, pas qinjeve në Macedoni e Veriut, 61.6% dhe Malizi, 62.4%. Nivellit i ullit e masave të siguris i bën bizneset e rajonit të brishta, da i teknologjike, duke rezikuar pasojat e rënda, përmbarvajt e aktivit... në aktivitetet e tyre të përditshëm. Analisti politik nga Prishtina, Shkëlzen Maliqi, beson se ndimë sekretari ri i Shtetit i SBA për çështjet evropiane dhe euroaziatike, James O'Brien, do të përpiqet të stabilizojë disa nga vatrat e krizës që janë hapur në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovin, dhe theksoi se ai është një diplomat me provojë dhe e njeh mirë situatën në Ballkan. Për gati një vit e gjysmë, amerikane ka përforcuar ekipin në Ballkan të gjithë aspektet. Duke qënë se O'Brien është një diplomat me përvoj pasja e një mirë rajonin, a i ndoshta do të përpikje të stabilizoj, disa nga pikat e nëzeta të krizës këtu që janë hapur në Kosovë dhe Bosnje, deklaroj maliqi. Dhe teksa procesi dialogu në dërmjet Beogradet dhe Prishtinës është në ngecje pas në gjareve të fundin në Kosovë, analistin nga Kosovë është i bindur se O'Brien do të merët edhe me këtë qështje. Sigurisht që do të ndikoj në dialog për edhe është emruar, a është me përvoj dhe është emruar sepse e një mirë të ka njërës me përvoj që e bëjnë këtë, Subozoj se deri në fund të vidit ose në pranverë do të përpigjet të gjithë zhjidhe të pakt në Kosovë, por edhe në Bosnje, theksoj shkëllëzën Malici. A i beson se O'Brien ka edhe njërës të fort në teren si ambasadorët Amerikanë në Beograd dhe Prishtin, Christopher Hill dhe Jeffrey Ovenier, dhe se politikanët nga një randë dhe nga nga tjetër kanë kryuar pengesa më tani. Kosova tashmë ka marveshin e orit për të cilën shumë me ndojnë se ka dështuar, por gjithës e si se disa diplomatve nuk do t'i mungoj fakti që ka njojë në parim. Ajo që mbetet për du pare është me faktin e se gjasja ndaj i dialogu do të ndryshoj pak edhe pse kjo ende nuk është e sigurt. Me gjitha të marveqja për apo para finale, sigurisht që do zhvillot në bazë të 39 apo 20 marveqjeve egzistuose, theksoj analisti shkëllze maliqi. Për e parë sot, Tirana është kryoj qyteti Evropës, aty ku do të mbaj samit i procesit të Berlinit. Për fajsuosit më të rëndësishëm të bashkimit e Evropian si dhe lideret e vendeve të Balkanit për do të marrin sot pjesë në këtë samit i cili për her të parë zhvillot i ashtë kufive të bëhes dhe organizimi është besuar qeveris shqiptare. Presidente Komisionit Evropian Ursula von der Leyen më rriti një ditë më parë në Tiran, ndërsa i praniqë nuk të sami do tjetë edhe Presidente i Kshilët Evropian Charles Michel. Nuk mund të mungon kancelari Gjermano Olaf Scholz vendit të cilit inicioj procesin e Berlinit. Në punimet të samitit pritë të marrë së dhe Kryeministri Spanjol Pedro Sanchez, dërsa presidenti francesë Emmanuel Macron anulloj pjesë mirë po pas dide do të jetë në Tiran në vizitën e parë zyrtare. Nërgotë të pranishën do të jenë dhe gjash përfajsuosit e vendeve të Balkanit për ndimor përfshirë këtu edhe Kryeministrin e Dirama, për e rëtë parë që pas për plasjeve me ramën më bërdi në Tiranë dhe Kryeministri Kosovës Albin Kurti, Nga radhë dhe Serbis pritet që do marrë pjesë kreministri Ana Brnabic dhe jo presidenti Aleksandr Vucic. Pritja liderve do të nisë në orën një më dhjetë ndërsa do të ketë një fjalë hapse nga Rama, Sholz, Michel dhe Von der Leyen. Kjo e fundit ka paralemruar një paket reinvestimesh nga bashkim e Europian me zveneve të Unionit dhe Balkanit për në kuadrë të procesit të Berlinit. Punimet e samitit për mbyllën me inagurimin e kolegjit evropian dhe qendrës jëndrës tumo, piramidës të transformuar ku do të mbajnë punimet e samitit. Samiti i Berlini do t'i kushtoj shtetit 51 milion lek.